bravo, Bruno! Themi nga ngjarjen e rënd, rënd, ka ndodhur një ngjarje e rënd shumë. Prap ka ndodhur gjëra të rënda? Po, kemi... Në vrasje? Jo, nuk u vra kush. Ka kërcënime për vrasje, një deputet ma pak në parlament. Po. Kush? Kemi një deputet ma pak në parlament. Ka ikur Tahiri. Kush? Tahiri. Tahir Muhedini. E. Tahiri o burë, Tahiri i famës. Tahir Muhedini, pra, i qamve. Jo, më burë. Jo, po Tahiri jo. Luku po bashkëtake, filmi i tetin bronzë. Sajmir, Tahiri... Bravo, pra, të bravo. E fantastik. I kam parë shumica popullit duke qarë. Me të vërtet. Kanë kujtu, po, vdekjen e Enverit. I shof njerëzit varë, veç se nuk po din ku me bëhë homazhe. Por, do t'i që Kadareja, që për asit linte Sajmir Tahiri, kishte shkruar një poezi për këtë moment. Ata shkruar në bashkë. Poezin e Kadarejës të tituluar Partia Ime. Mos. Partia Ime. Atë që do të s'ma jep të kush Partia Ime, tima dhe. Një armat shokësh, sup më sup, më madhështore në përmbi dhe. Me mira zemra që janë lidhur si enë komunikuese, vargë, në dejtë mi, me anë të tyre se që rjedhë ky gjaku yt i madhë. Dhe ja, po ndjej si gjaku yt me puls të njëjtë rehen në damar, që nga me i thjeshti komunist e gjertek sekretari i parë. Të vjetrit, shpesh hyjniti kanë me shumë flatra, sy e vesh, unë qesh me përëndit indiane, me përëndit greke, qesh! Me sistem zemra shlidhur bashk, që ti partia jonë në dhe. Mi thjeshti komunist në radhë, ngrihet mbi qindra promete. Se s'ka më mrekullit madhe, që në komun kështu t'jesh, që në trup tënd gzime hale, të mira shokve t'kesh. Të ngjitet nga puntori i vjetër, të buri i shtetit një merak, ose të zbres nga buri i shtetit, që njeri madhë të buri kuplak. Dhe mua gjumi mos më marë, për farën që në fushë sëmbin, për librin tim të keq fshatari të kthehet, 20 herë në brin, të ndjesh parti, si gjaku yt me puls të njëjt rehë në damar, që nga me thjeshti komunist, e gjerë tek sekretari par. Unë qesh me përëndit indiane, me përëndit greke qesh, me ty unë jam i lartë si malet, pa ty në qast, si gogla, vdes, me ty, dhe dhëmbja me thekshme ka vlerë më shumë se një gzim. Me ty do isha i pavdekshëm, dhe si kur t'isha anonim, dhe si kur t'isha anonim. E ka shkru që në kotë me humit, Kadareja, Partia Ime, i po do t'i që është aktuale. Sepse më përqe nga i herë i Kadareja, tu ke si ku është aktuali. Nga i herë, jo se së përqe, sa shkuta, dhije. Në gjote, qëfar thot, pse gjithë kjo gurgulle, pse gjitha kjo për Sajmir Tahiri? Dje dha, dorheqen, si dhe botet. Qëfar bëri? Akuzoj. Gjithë të tjerët, a thu se, ky veti ishte jashtë, do më thonë. Ky jetote, si më thonë, Macedoni, dhe ashtë i folë për politikanë shqiptarë, s'ka lidhje, nuk ka kena erë në qeveri. Ja ti marri me radhë gjitha që ka thonë. Hajta shojmë bashkë. Gjyqin thot ma bëri raca politike, nuk thot që ma bëri raca ime, se njajta raca është, edhe ky politikanë është, racë politike është. Ja ta një gjojmë vetë. Këtë e kam quajtur, kur gjyqin ta bëndjali, dhe kam fjallin për gjyqin moral, që më bën raca që ka qeverisur e shkatruar këtë vënd për 25 vjetë. Bravo. Pra gjyqin të bën djalli. Pra ti e pjesë e djallit. Sështë kjo raca politike që ti e të 25 vjetë. Nga këta ishte 5, një 5 të një dhe ti, si e 5, 4, hajtë, një 6-ten. I edhe ti pjesë e sajnë. Pastaj, këtë kryministri jotë, mos harrojmë që ka 20 vjetë që është në pushtet në Garrigë. Ministrë kulture,
kryetar bashkie, kryeministër, bi 20 vjet që qeveris, ky kryeministër jot. Sepse qeveris është Tiranën, është qeveris është gjysmën e Shqipërisë, apo ja, he? Se është bashkia ma madhe e Shqipërisë, he? Gjysma popullsisë. Nejse, çfarë thot tjetër ta jeri? E jo vetëm kaq, po tani dëgjoj që unë jam bërë pengesë për integrimin e Shqipërisë. Se 25 vjetë mbushur me hajdut në politikë, që veç legve, këti populli kanë vjedhur dhe të ardhmen e fëmijëve, integrimin po ja u pengoj unë. Bokur. Ma mbaj, mos ma i zakonisht bale aty foton se më duke cikur flasë me te. E jo vetëm kaq, po tani dëgjoj që... Ma mbaj si foto vetë. Dëgjoj. Ma paske zë një foto me sy mbyllur dhe me buzë që... Ma lësho pak mos e më duke sikur ka... Më duke sikur ashtu... Ati na i me zë ashtu... Se po rriti me zërë ashtu... Qarë dore t'kje dhe ti mu se ka... 25 vjetë për ju vjedhin darë... Për mirë, ti dhe me thonë një pjesë e kësaj bande hajdutësh... Ishe edhe ti... Ha? Pjesë e kësaj politike... Se këtu majta se djathta s'ka qeveris, e ka nda për gjysë këto 25 vjetë. Gjysë për njëra, gjysë për tjetëra. Pra ti me shok tuj. Kini vjetëtar me në fmive, kini... Ashtë të vërtet, vjetëtar kini bo. Po... A ka mundë si me në thonë e gjë me emra, apo me emra s'ta mbanë? Nese, vazhdojmë të aki tjetër. Më akuzonë Monika dhe Iliri. Po. Që Zoti e di se nga do t'i kapësh, nuk ka ujtë shenjë që mund t'ja heqit njollin që kanë. Shiko. Shiko. Edhe ashtu dëgjoj, ashtu dëgjoj, kokullur. Kokullur dëgjoj, dëgjoj këtu. Kini fatkeq ju, nuk hiqen njollat me ujtë shenjë. Njollat hiqen me test ensh, me pluhur robash, me aqe. Edhe me në jacit mundësisht, acit, ashtë njolla sa keni marrë, vetëm acit i ju a heqë, vazhdojmë. Edi Rama në fillim parlamentit i falenderoj për kontributin opozitarë. Ndërsa pasarë si im detyrë, me akuzat për policinë e kriminalizuar, ja kaloj dhe Saliu dhe Lulit. Dhe me thanë, Gjatha ashtë me Saliu në me Lulin. Biles nuk ashtë me ata, se ashtë muaj shpejt. Ja ka kalu këtyne, po fletë... Ti s'kja si fajt. Qar fajt ke ti se një 6-7 oficer policijet kanë ikë në drejtim të pa ditur sepse janë për të arrestu. Nga ata drejtorat që ke vutit. Qar fajt ke ti? Qar fajt ke ti që policijet janë përdur si me kënë kositës? S'kanë kosit janë, s'kanë kosit kanabis. Qarë fajt ke ti që polisë janë përdojë si punëtorë nga kim shkarkimit, me nga ku e me shkarkua shash, e thë italianë. Da të përgjimë. Dhe në fundë-fundë, qarë fajt ke ti se t'ka në rastis ku shrejt e 12. Ku shrejt e 12, pakëso si trafikanta, ti s'kja si fajt më dha. Tjera sisht i gjitha një makinë, si që mund t'ja kështë edha njët panjorit, ja gjitha në kushrinit. 12 me cilin t'a kohesh mdasma. Nasi regull dherë të kushrinit, 2-ti 3 ftojmë mdasma, të i 12-tis shkojmë, ju e keni dherë në 12-se. Si që duke t'i bani dasmat në stadion, vazhdojmë tjetëren. Për 25 vjetë, mbollën varfrin e mira familjeve, papunësin e mira të rinjve, hajdutrinë e zyrtare dhe trektinë e pasurisë kombëtare me male, me kodra, me liçene, me lumej, e gjithë shka e kam betur këtin qikë vëndi. E vodhen, e? E ti që bone? Ti nërko? Për një moje, a? Në më thanë, ti poqoj e policët për me djerat a fukaret për e shpijeta. Ata që kini ba lidhjet pa regull dhe atë energjisë, në tri kemi futë burg me vare dhe veten, nërko që këtu në vidhen malet, kodë e dëmejtë. Ti po bëjt e tyhen. Ti ku je, pjesët cilës je? Nuk je pjesët gjithë kësaj? Nese, hapa vazhdojmë të shojmë i hërë, tranquila. Unë e di që ka politikan pa kocka e pa bëthë në Shqipëri. Normal.
Në fakt, më marrë me qa gjana do bëth me të vërtet. Ti vla ke bëth, halal të bëf zoti. Po me që ke bëth, ma e për bëth tate, që ato që të dodhin, a kumë të... Jo vetë për taten, edhe të atyne që... Diti se ka... Po se besoj se do flasës, le që a thonë këta gazetartë, i penti, i toj që... Nuk e banat punti, nuk e nga ato që i në gjërë shokëti. Nuk e thue emrin ati... Se thutja si emrin... Lashtem. Petingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve e votuan si dele, me dy ambasadorë që të paktën për turpin tim, na duratrokisnin mbi kokë. Bravo. Tani bëjnë dhe vetingun e policëve të shkretë, që që nuk kanë parë në 30 vite politikë. Dijo, këtu këtë dhejtë. Ashtë e vetë një gjo për cilën të thënë pravë. Sepse 120 deputete kanë votu vetingun si dele. Mjaftoj një kërcënimi ambasadorit Amerikan kush nuk voton do i hapen dosjet dhe si dele. Që do thotë 120 kanë dosje. Një pa dosje se gjenë në atë parlament. Një! As majtas, as djathas. Do ju hapë dosjet ta kush nuk voton. Si dele. Bravo qoftë për te që të rëngoj dore nga lajkë, mos rrime kokullë për këtër i kokë lartë, sepse dhe ti ke kja një për atyre deleve. Vazhdoj! E palachot që kanë qeverisur për 25 vjetë, vazhdoj t'i mbajnë kurizë duke më bërë moralë. Rije gjoj garën se kush gjem peshkun më të madhë, kush e ka peshkun më të madhë. Ca thonë banda shpushtet, ca në parlament, ambasador lartë e poshtë flasin për mafiozë. Ministri brëndshëm numëron bandat në televizor. Një të merë që të largohësh, e të marrë është valigjën. Si që të largohësh, e të marrë është valigjën? Nuk e ke marrë, dhe shta? Kanik, kanik! Janë largu i kanë marrë valigjën me ko, qënë kohtane. Qënë kohtane, 300.000 shqiptarë i kanë marrë valigjën e kanik. Ti e ke marrë me shtvonë, ta shti qire e prej fikut. Si kë vëllë bapër me marrë valigjën e me i. Je shumë vonë, me i dashtër, je shumë vonë. Palachot të e që kanë qeverisis të 5 vjetë. Normal, edhe ti 5 vjetë. Që i mirë me kënë? Palacho? E ka drejtën e azilit a i tani? Jo, sepse jo mafia, jo bandat, jo këto, si kur... Jo t'japin azil, po t'japin azilin burg, zakonisht. Zakonisht në gjdo vend që qkosht kërkosh azil, thënë po, t'japin strehim në burg. Si regu, a kumëton? Nëjse. Që... Këtu për ndigjen nga drejtësia, po thonë edhe ka proces të hapër edhe në Katania, thonë. Katanin mos e nga trobe komisar Katanin, e? Ashtë një qytet atje në Itali, Katania. Vazhdojmë! Tani janë bërë gjithë bashkë për Ballmejën. E pushka top t'ju bëhet. Unë këtu jam dhe doja dalë. Janë bërë gjithë bashkë, këndër të jetë? Konë. Mos i dole ti gjithve, a ti që më ki dole edhe mu për balë, sepse edhe unë kam fmi. E nëse mbile gjithë Shqipëria në hashash cënohet edhe fmija im. Kam një gjuhë shpesh që bën krasime me qeverit para ardhësë. S'po ti vekush lapidar para ardhësit, edhe ato si ti, kanë cënu fmin tim. Po ti ishe e fundit që ma mbushe Shqipnin, që ma gjelbrove, që s'kishte gjithë agronom të kishin zili. Si arritet a gjelbrove Shqipërin dhe ratë farë piket. Edhe mund ke dalë përbalë. Edhe mund ke përbalë. Ke përbalë se ke cënu fëmin tim. Dhe ashtë dojë. Nuk jam si këta që kanë qeverisur 25 vjetë. Ka marrë një vendim për të treguar edhe njerë se unë nuk jam raca atyre që rrinë parlament për pazar a për shpëtim. Unë nga sot dorëzoj mandatin tim deputetit. Shiko, e para punë së ti nuk e dorëzoj. Ty t'kanë thanë me e dorëzu. Se ti ishte për me e dorëzu, ti e kishe e dorëzu që në momentin e parë që t'hapen hetim. Po t'ashtë ti t'kanë thanë ca urdhra për me e dorëzu. Kjo nuk du të bëjt ty të nxjerësh, si që thonë të tjere që ka e do nxjerë. Jo, më dha, jo. Ma që le kësa fitoni ju për balori edhe burgun, se kene problem.
Edhe mu të mjapi 10 milion euro, i baj 5 vjetë burg për qef. Kështu ke për qenë, edhe ti, edhe tjertë. Pra nuk e se do të nxirrë një njëri tjetrin, se nuk funksionon ashtu. Se për ndryshe pastaj, po nxorë njëri tjetrin, shkoni duke ngrënë kokat njëri tjetrin. I dini ju këto gjëra, nuk e bëni. E përsa i përket, asaj që dorëzove mandatin, të garantoj që gjithë Shqipëria është e pikluar. Edhe ata që kanë dalet kanë puth duar, të pikluar, dhe në pik të fundit, falenderoj sponsorit tonë Upcom, shkputemi 30 sekunda publicitet dhe do të kthehemi me një zonjë politikës. Një nga këto, mos t'i vinë kështë doja thëmë sy, një nga këto 120 delet që ka votu vetingun. Pas pak.